Bushi, that's a lushy robot, do you love you checking out for a bosh to net it? When I'm Shaka G, the Shaka Jish, and when I don't leave me a Shaka Ruta. Pranon ti me të thashin dekrat me martu me mu, po së prana jenë, po ku me të quti, a i baba nuk shef modelin televizor, jem e pa modelin e për shpi, të ti tjetë edhe me më pa thymë brinqet sakatuma, tërë me direktor, apo i këpri më zë bëj modelin, më një gëmu, ba nuk guzhinjer shpjert. Guzhinjer shpjert se në gatu në pjatë grosh, a në gjallë të hajrit, e në knarë zemrën, kurse kështu me tjarë shalë që më duesh me?